që në muajin gusht ne bëm një zgjidhje të përkohshme, duke dhënë overdraftin për televizionin e Kosovës. Me shpresën që pas konstituimit të kuvendit dhe themelimit të komisioneve parlamentare, të arrihet zgjidhja e duhur për të cilën kishin përgjegjësi të gjitha partitë politike parlamentare. Ne nuk i kishim votet e mjaftueshme, pasi që partitë tjera refuzuan kategorikisht pagat për RTK. Siç edhe ka paralajmëruar ministri Hegoran Murati, këtë të hënë në konferencën e tij për media, kemi shqyrtuar disa opsione të mundshme për të dalur nga kjo situatë. Në këtë mbledhje, mjetet e nevojshme po ndahen nga kategoria e kursimeve. Pra, kjo zgjidhje e sotshme, apo më mirë të themi kjo mënyrë e tanishme, është veç se një improvizim i detyruar, pas përpjekjeve tona të vazhdueshme në Kuvendin e Kosovës për ta miratuar aty buxhetin për radio televizionin e Kosovës.